tungja tjeta miq ku do që jeni shqiptar ju që flisi gjun shqipe ju pelaz gju i lir Kush është sekreti i jetë gjatësis shiko për ata që nuk e din sot në vitet e, e zhvillimit pra ne gjendemi në vitin 2000, e 22 dhe pas pak hymë në vitin 2023. Dhe të gjitha shkencat, po thuaj që të gjitha shkencat dhe ato kulte, por edhe shkencat e mirë të gjithë mundohen të zbërthejnë dhe të kuptojnë se si njeri u mund të jetoj sa më gjatë jetë mundur. Pra, cili është sekreti i jetë gjatësis? Nuk diskutojt që kjo është një dilemë shumë pikante dhe nuk mund të asgjithim do të ne e bërda një kohet shkurëtër dhe me një video. Mirë po do them disa sekrete që jam i bindur që do t'ju interesoj, atyre që ju interesoj, nuk diskutojt se se jo të gjithi kuptojnë këto gjera. Për shëmu, sa nga ju ecin në natyrë? Sa nga ju bëjnë vrapë, bëjnë gjimnastikë, e, e bëjn bëjn gjimnastik, tjere tjere. Kote fundit, dhe kjo është e theksuar në racën e, shqiptare. Hanë pa fundë, nuk, kecin, nuk bëjn, e cinë, nuk bëjnë gjimnastikë, dhe e, kjo kalon në ob, e, në në shëndet shumë të madh me një fjalë që i thuhet obez, ë, me fjalë në mbi pesh. Dhe po thosha, sa nga ju ë arrin që të bëjnë një jetë letemi uh, të kontroluar. Të kontroluar që të mund të jetoj më gjatë, sepse në qofë se ju kontroloni jetën tuaj, mënyrën e ushqimit të të ngrënit, uh, fiskulturën dhe tjere tjere, sepse trupi duhet jeti përgatitur, atere uh, kjo do t'ju qoj pa dyshim në uh, një trup të shëndetshëm. Dhe doja t'ju thosha që ka disa teknika shumë të, rë, të, rëndësishme që uh, um, ndihmojnë në uh, um, trupin e njeriut. pra në uh, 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 sjelljen e trupit gjatë kohës, sepse deri në moshën uh, 25-30 vjeç, më një fjalë, qoftë me shkuj dhe femrat nuk e kanë një problem të mbipeshës, por kjo kalon në një fazë të dytë, me fjalë duke filluar nga jeta e dytë, si mund të quet, nga 20 vite e tej. Tani, pse e them këtë? Sepse, uh, baj më njerë, një, uh, uh, letemi një njeri familjes, uh, Uh, jetoj deri në 92 vjeqë. Dhe uh, për një pandesit, me fjalla i vdish, po i mund të kishtë jetuar dhe më gjatë. Dhe a i uh, shpesher flinte në përmale, po thuaj, shdo mbrëm flinte në përmale, uh, sepse a thoshte që uh, ajri i malit është ndryshë nga i uh, në lugin Dhe në fakt, ne kemi folu dhe në një nga emisionet ku flasim për uh, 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 popullin që pretendojët që tjetë një ras shqiptare të popullin që gjendet në, në malet e, e Tibetit i qvojtur Hunza pra këta Hunza, populli më longev ose më jetë gjatë i planetit këta jetojnë veri duke filluar nga 17 uh, -10 dhe 100 vite, ndoshtë edhe më tej, dikush me ndonë që uh, ka pleqë që kanë jetuar edhe 120 vite. Pra, si mosha në përgjithsi, si mosha me gjatë, janë populli hunza, sepse ADN-ja tyre ka pësuar një mutacion. Qëfar mutacioni ka pësuar ADN-ja tyre? Shikot, në ekstremitetet e kromozomeve të njëriut, gjenden disa, um, um, um le të themi disa fije që quhen telomer. Këta telomerët si pas shkencës, si pas biologve, këta janë um, zgjaten, me një fjalë, me kalimin e kohës, varet nga, um, le temi nga mënyra jetesës që bën njeriu, uh, pikërisht nga ajri pasër dhe nga uh, fiskultura, dhe këta telomerët me kalimin e kohës si stash zgjaten. Por në një moment të caktuar telomerët fillojnë të shkurtohen. Kur shkurtohen dhe kalojnë në rrafsh me kromozomet, pra bën rrafsh me kromozomet, në atë moment ora biologjike i thot trupit që të vdes dhe qeliza të vdesin, pra vdes njeriu. Dhe nuk e kupton shkenca pse bëhet ky mutacion. Çfarë shtyn i shtyn telomerët që të bëjnë këtë këtë le të themi Uh, këtë variacion. Pra, uh, cili është, le të themi edhe njerë të bëjmë pjujtjen, cili është uh, sekreti i jetë gjatsis? Pra, në përgjithsi, si shtot edhe uh, shkenca dhe biologët dhe gjithë ata që meren me, uh, dhe, dhe ata që meren, me, uh, me nutricion, meren me, me nutricionistët, uh, ata që meren me dietat e njerëzve, uh, e thonë uh, me dhe e insistojnë me një fjalë që njeriu duhet të qëndrojë në natyrë, duhet të marrë ajër të pastër e tjerë e tjerë. Merrem mend më gjithë këto pemët që shihni këtu, ë? Eh? Që të gjitha këto pemët që shihni dhe miliarda pyje në dë gjith botën, me, uh, uh, të gjithë botën, me një fjalë me ë ë uh, të tilla, këto janë breda mos gaboj, po? Dhe ë uh, të gjitha pyet lulet e tjere tjerë, këto qlirojnë oksigen. Oksigenin e thith një riu dhe e transformon në azot. Azotin e thith një pëmët dhe e transformojnë oksigen. Pra, është një recikl uh, uh, total i, uh, në totalitet. Me fjali planetit tok, të të gjitha specieve kus, uh, të të gjitha specieve që i gjenden në këtë planet. Pra, uh, ndoshta duke ndejtur në zemër të tyre, pra në zemër të pembe, oksigenin trupi e thithë më mirë. Dhe ndoshtë ashtë ky kë, faktori kryesor që ka bërë që të bëjë mutacion uh, ADN-ja e popullit hunza. Kështu që uh, do të këshilloj edhe juve <laughs> që herë-herë, kur të keni ko, të mund të esni në, në një vend të qetë ku gjenden gjithë këto pembe dhe të mund të thithë atë oksigenin e pasër se ndoshta me kalimin e kohës, si kur dhe një një aftë të bëni, me kalimin e kohës, kjo mund të ndryshoj uh, adënën të uaj. E di që ndo kushtë dhe thotë, po mimo, në skemi ko, së është e vërtet? Nuk është e vërtet, sepse kohën e gjenin, që ofse doni. Ose ndo kushtë dhe thotë, e mëna qao kohë në kuj. Janë informacione që mund dhe ti dini, thjeshtë unë ju au rikujtoj, sepse ju dua shumë. Okej? Okay? Falemderi që gjendeni këtu në këtë faqe, ju dua fort dhe uh, ju uroj një dit të këndshme. Uh, letë themi uh, kalofshi një, uh, uh, një pasaj të bukur me spyjeve. <gjë> ju përshnez dhe ju, ju përshnez dhe ju përshnez dhe ju përshnez dhe ju përshnez dhe ju